Haydani, haydani, haydani. Yırmanacağız. Haydani, haydani, haydani. Jesse! Dudes don't not. The mia, mia. Futu Brenda. Bravo, bravo. Da, futu. Jutë më hash mikrofonin, ja ku e ke ushimin. Hajde, lozi. Ti tani i rridur, Brown. E di vetë rrugën e jetës. Futja, vrapi. Ha. Hec. Është aty. Hec, se po na zena i gjarë për këne. Hec, ne. Ty do të bëj, taf kosi do të bëj. Hec. Ua, orë më bërë zborë. Shih, ku vetë. Shhh. Hajde, ej, këtej! Qënë se kam të arrasë, që vëjmë zhukë? Qënë të të mërë në banjë, masare. Unë i vura brënda, i mësovat frejnë aty, ku që fëti mërë në da? Gjithë. Standart i jetës aty? Qënë të është problemi që qënë nuk majë në kohë, majë në më në hidë atë ushimi shpisë. Dhe organizme të tyre nuk është mësot i përpunoj, si që përpunojnë kokrat dhe dalin barë. Nuk është nëllë të pastrosh barkën dhe të pastrosh një, po themi, kakë. Që e bëgra, bërdeje, macës është të mërshë, ha? Do, e di gjithë bota, që era macës është frikë shumë e të mërshë, dhe edhe era macës nuk delë më. Tu kur futë është përgo është shit, edhe ere kjenë me bashkë, është shumë rëndë. Si ati Skëndar, po unë shpije me që ka kuptonë, ha? E ke parë vetë shu si reformë, apo si që avlenë në mendë? Edhe kur ishte Roberto sunda më punë shtëpia dhe punën të bëm. Nuk ja vlen më mendja se jemi shumë pak njerëz edhe duhet bëjmë nga 2-3 gjëra, kupton? Kush të bëj atë që të çojë, kupton? Nuk prandaj nuk kam ndarë detyra. Po, nuk kem soi do të ka, ka një 3-4 ditë që mbledh tërë dhe gjithë secilit ku ku ulen njerëzit. Domethënë aty hapet patatina, lihet letra, aty hapet çokollada, lihen shishe me ujë, aty hapen birrat me peshqira, lihet. Duhet ma kishe thënë Flori, bëjmë një mbledhje dhe ta diskutojmë pra këtë lloj gjëje. Dakor, dakor, vetëm nuk e nuk e di. Po ta them që sot ka arrit, domethënë. Okej, okej, jo. Se kam ja 2-3 ditë që i mbledh me qesë. Prandaj duhet ma kishe thënë se nuk se është tani jemi bu kështu si shkollë edukime këtu. Po i përsërisim gjërat realisht edhe unë edhe ti po tishe, gjithë secili nuk ke çfarë bësh më. Po ta them e provoku debat, po them jo, që jo, nuk e vjen diskutim, thjesht po të them që nuk e kam. Duhet të jesh më të kujdesshëm secili sepse gjërat nuk bëhen vetë, bën dikush nëse ti e lë. Po, po. Po më edhe edhe ti ke fajë. Pastrova dje prap. E lash dy ditë ashtu e pastrova prap. Po dhe fajë jote sot ka. Jo, më jo, sot e vendosa unë sot. Jo, më mirë, po se fajë jote, ti e bër. Okej, dhe u futë brenda sistemit që ka qenë. Prezent, do shkoj ti thoje, më fal, më fal. Po jo, mos e shoh duket sikur po kërkon arsye që unë të shoqërisë po të japim. Do të vim u kesë po thotje, ja i kur isha unë po të thoje, unë do merrej mas. Po ti thoje ditës, ta them si jam unë shumë natyrë, Robert, unë bëj. Po s'ka natyrë, po kurishim që abuzohet, po sa është. Po bëj, po diku është problemi tani ti thonë unë më shumë natyrë dhe këtu ankohesh. Nuk ka ankohen. Mimi, ta ankimi, ti më shtoj. Ti ka shumë të drejtë. Që nuk e diskutoj që ka drejtë. Ankimi mos 4 ditë, s'po ankohem. Si jatë tani? Po mos vi pra punë deri këtu prandaj. Po ti pse thash unë që vendi mos bëjmë punë? Edhe dom, edhe pse ditëm ta ti s'po punon, u thash s'kam çat punoj më. Në fillim fillova të bëj këtë budallikun. Pastroja këtë, bëja këtë. Kur e pash unë që kjo ndodhte kjo, unë thash tu s'bëj si punë. Edhe bile unë si bëra punë këtu.
s'ka pun këtu vëlla, se unë shoh këtu njerëz që s'bëjnë asgjë. Dhe Xhiljeti si thash ti që i bën këto punë, unë nuk kam respekt. Si grua të respektoj, kam shumë gjan. Okej, okay, shumë bukur bën, sakrifikohesh, po ti thash këtu është lojë. Asnjëri s'ka nuk më mundsh më të ti për shumë mos bësh lojë. Që në fakt s'du më e besoj, e kupton? Po shkon kështu. Atëherë pse duhet më bëj gjithë ato skepse i vënë ndarë? Tu kuptoti reagimin tim që u mor keq me që isha agresiv. E kupton ku? Po jo më se jam mos e vili për sa ajo. Vdes ajo. Jam mos e vili se unë për shumë gjithë këtyre që ne kemi si. Është ndonjë fjalë për mos t'ia u fal që nuk kanë reaguar. Asnjëri prej këtyre këtu brenda s'ia fal. Edhe që pranuan, që kanë rënë dakord me ty që janë në të njëjtin mendim me atë që është. S'është nuk është e vërtetë. Ne s'kemi qenë fare kur është në fjala. Kur është aty në prime, prime. Sepse është thënë që jemi marrë vesh me sy që gjithë të cili mund të marrë e si të doj vetë. Unë edhe kërë që se lojë, sa një, shiko. Ju mund, pa tjetër, pa tjetër, dhe unë përdojnë për flasë. Mund të edhe person psikologikë? Pa tjetër për flasë, përdojnë për flasë dhe unë. Njëre si kam konsideru këtë brënda, që si që thonë që kishim 7 ditë që rinim bashkë dhe kry po rinë e Robertin më shumë, edhe unë mendoj që për ata njëre si kam 7 ditë që rinë, kishin e drejt të thonë një fjallë në mbretin time, edhe se thamë, që ose se mendojnë që unë jam e shumë. Po si shaj, nuk është ai shit temë. Ti janë antimedalist. Ti e ke marrë shumë seriozisht atë. Ajo më shumë dëmton personin që ja thosë ti. Patjetër. Roberta, di të kërcesh ti? Tjera nuk e di. S'kërcej unë. Nuk kërcej jote. Di shumë pak, jam kërcues i mirë. Po qyçi sa leksione ke marr ti? Edhe kam marrë. Leksione falas. Jo, po shkolla më thon më mend po. Por nuk kërce. Kërcej, po ti jam tap po. Tap. Okej, okay, do bëhemi tap sot në darkë të vecejnë? Po së më deve nuk ka kërcim. Okej. Okay. Shiko, janë dy gjërat ndryshme në artë. Ta shi do më japësht notën. Shiko këtu, po, shumë bukë. Aj, se së shëra i parë. Po. Vjetë, e more vjetë, në gjithë. O, zotë, ato vjetën tate, o, zotë. Nëse, në fillim a kemë zirë që kjetën, po pasaj. A mëse s'ta kam zirë, t'y fare. Jo. Ako është tote. Pse me t'y kam qënë shumë, si bërë. Shumë. Tani, do disa ndodhi është një keq kuptim që edhe ty t'kanë përdorën këtë po të thëmë, edhe më vjen kje se po t'njofë edhe... Tani, kjush momenti që me vërtet që po t'shofë me një sy tjetër, sepse nuk është se u shëqërum edhe, kupton, nuk argjum ko. Po edhe një gjë që ka mendu unë, mund tjetë e vërtet, edhe të kanë përdojt tjetë, edhe më vjen shumë keqë. Se ti nuk je njeri keqë. Ti nuk je njeri keqë. Edhe kjo ka shumë nëci. Kjo është edhe nëcishme, kurse unë... E gjithë gjë, ja? Në eksperiencë që kam pasur ty, mund tjetë komplet aksidentale. Edhe... Unë kam qenë kurbani, mendoj. Pa këtë e diti që për mendoja sotë, thashë si ka mundësi, se ti nuk je... Absolutisht zero. Po je dhe naive, ti je shumë e mirë. Edhe problemi është se me këshu njëzis në abuzojmë, e majmë e vendosim në vëndin e gabumë. Nuk kanë qënë kurbani, dhe këtë e kam thëmë dhe me zëtë lartë këtu. Edhe unë kam reaguat e shumë keqë, mbamën të, edhe u preka shumë, po... E mbamën të që situatë u bë? Unë mendoja... E mendoj, e vazhdoj të amendoj, se këtu nuk ja vlen, jemi për tjetër gjë, po me një gjysore kafe, ne të dy, s'do kishim asgjë. Shiko... është mbyllur edhe nuk kishim shiko, se... Shiko, po të themi gjë, dakor, se... Do të se nuk ja vlen të diskutojmë tu, po një kafe jashtë... Nuk kam, në më dhe këtu mund të amare një kafe... Jo, ne përpim kafe bashkë, praktikisht. Gjithë kohës, shiko... Unë vetë, po shofë ty, të më thonë, komplet... Një tjetër personazh. Po. Ja se kishte çikë rëndësi kjo biseda, më fal. Edhe më vjen shumë mirë, seriozisht. Më vjen shumë mirë. Kemi edhe pak kohë ta kalojmë mirë bukur. Ashtu siç e kemi kaluar pavarësisht ngërcit që kishim. Nga unë s'ke as ti e ke vënë as më të keqen më të vogël se të vjen nga unë në botë. Unë jam shumë i drejtë. Mund të jem edhe i keq në momente kur ashtu se i keq kuptim se dua drejtsinë, po kur të erdi droni, unë erdha e zbrita droni. Po, e pashe dhe... Deshe me tërgu kujdes, edhe këto janë gjese që tjeti të thotë ty që shiko unë jam këtu. Unë ditë ledzoj me së rështë. Edhe për ty do më thonë, që që... Hajtë, erdha, që këtë.
Si ndjeni sot? Me profesorën. Si jeni këtu? Ato baterit. Era parë se falas, atë është 100 euro hyrje. Tani është me pagesë. Unë falenderoj që blet biletën, e me respektut. Ishte minimumi që mund të bëna. Pas kemi gjetë pavesh mirë është. Po sepse unë nuk prisa njerëz që pagojnë për show. Tash vjen të gjithë me ar pa lek. Thonë. Jo, unë fajim, si ka më të... A donë që rapin? A donë që rapin? A donë që rapin? Shikjo, jo për qafë është e vogël, më duhet... Po, Robert, ama për plak, po kjo shumë një, kjo është kjo? Gjëtë prikë shumë frikë me vjetë. Por i këqutit, do më thonë, ti do me të rëgu që një fanë. Ani ma jetë të shvjetë, i 5 minutë. Ti tani, e o që ti shërtin, duke, se e di që unë do të shofë pak tu, për të sa detajet... Po njerë, se unë kam përndërë të fshisht ti tablon 200.000 euro se më bëzën time. Minimumi! Ore, fillon është me ankandë. Kjo do filloj... Kështë që ajo bluza, masë ti të marrosh punë, do vishet prapë. Gongu, shkoku, gongu bje e thuet 200.000. Po kjo të shkon... Po pra, po unë do të shes bluzën më shumë se që do shes është ti pikturë. Po, shumë burë. Kjo, atë e ti ke dhejën e bluzën së mbraqë. Okej. Edhe los këtu pak, me gushën, me klavikullën, pak tuk e gjoksi, për t'i dhënë më butësi, gjoksi shumë i butë, nuk. Tani edhe fillon los pak me formën e gjoksit. Që që lo mojit? Shiko? Se që lo. Gjoksi është gjëja me bukur që mund t'ush... Mone thoshte që... Sa bukur flisni një artist. Unë thoshte pikturoj lule për gjoksi. Do më thënë... Sa të themu një shkajti, ma. Moneja e tha. Qështu, piu, piu. Uj, o mos, e ka mund si diteja, ka mu artë e dera, ose flori. Po pra, ke nevoj si puna e atit, si që e bardhës. Ke nevoj për vëmondje. Sa përqer që ke bo këtë krye fermerin, këshu si luqë. Po. Si luqë, do. Ti pikë që vetëm do me hongër. Po. Du me këtu. Pse kjo pikturë, la du me kuptu pse? Këtë ka zhjetë Roberti? Qëfar mesajë do me japë, se Roberti ka qef me japë mesajë dhe në sende, pra kësi... Me shpegu, ati si e kemi shpegu në foto. Ja, kërkoja, se ta shpegu. Nuk ma shpegu. Së më shikon mua aty në mesë, me në shangë e buzët. Së më shef dhe mua aty... Dy koka më majdët që letës. Me kam dalë në mbrojtë e gjithë këtyre tjerë. Po. Si ku kam hapë këto kratë, kam thonë stop. Edhe vetëm unë e të dalë. Nëse mbrojtë, se është problemë, unë e do. O, Robert, ne këtu jemi të revoltumë, si është puna në? Pytje shumë e bukur, a? Ka i farë proteste këtu në mes? Këtu, kjo është pytje e bukur farë. Edhe këtu do vi mbrapë që ke ajo që thash dje. Ne shofim të një vepër artës vetën. Oshme neve, se shife jam vetëm 6 finalista. Se cili gjem vetën e vetë. Fermer, Electromagic sjell një sfit për ju. Një sfit që ka si koncept lënjën e stafetës në këtë rast me shall. Do të ndajemi në dy grupe. Flori, Qiljeta, Robert dhe Ditea është një grup. Renis, Gjensila, Dionis dhe BPG është grupi tjetër. Dy të parët, nga një për çdo skuadër, do të mbushin koshat e rrobave tek dhoma e gjumit me nga 20 veshje secile. Pas marrjes së koshave, do t'i fusin rrobat në lavatriçe. Më pas do dërzojnë shallin tek dy fermerët e tjerë që janë duke pritur te tapetët e kuq. Shiko, do ja u lexoj që zarfin, pastaj t'ja shpjegoj. Dyshja e dytë duhet që me fshesat të pastrojnë plotësisht tapetët. Po e njëta dyshe, bën gati fshesën së bashku me shallin dhe ja dërzojnë dyshes tjetër që presin tek topat me ngjyra. Dyshet e çdo grupi do bëjnë kalimin e topave nga një kosh tek tjetri, duke i thithur në anë të fshesës. Topat nuk duhen prekur me dorë. Nëse bie në tokë, thithen me fshesë dhe futen në kosh. Dyshja e parë që ka futur rrobat në lavatriçe, i kalohet stafeta, merë shallin dhe shkon të lavatriqja, nxerë robat dhe i nderë. Me të mbaruar nderjen e robave, i pari që mbaron, merë tavën me pulë që ndodhet në tavolinë dhe e fut në furë. Përfajsuesi i grupit që fut pulën në furë, automatikisht shpallet fitues. Përjetoni eksperiencën me Electromagic. A mësila?
Mos është mbushur kjo? Mos është mbushur kjo? Po. Është mbushur se ideja. Është mbushur. Kjo është ideja. Kjo është mbushur komplet. Dërën tonë. Urdra! Ne kanë bërë me futin. Shpejt! Ta si tjetë një pëse se prisme, kërë sako në qese nga gosia dhe shtu. Pet! Tjetë të bine në shtio. Kalenderit, Lori, po është në pasta. Hajt, bravo. Bandi on the thing. Zero, për desin e të bravo. Unë e kam pëllu, bravo, let's go. Don't give up, let's go. Bravo, Për tre topa me prish. Nderi shpejt. Shpejt. Nderi. Ça vjen koti? Nuk ska marrsh ami. Ik brenda ndër. Jo, ska marrsh ami este, i lacake. Lali hec nderi ashtu vrap shpejto. S'ke nevojë tamam. Nderi shpejt. Nderi. Mbaj stendën atë. Nderi këtu, Flor. Po. Mbaj ekuilibër. Nderi. Shpejt. Nderi. Hec, Flor. Bravo. Hec. Bravo. Kujdes se rëshket ajo. Hec. Zia vëndet, baby, që mos t'ashtu. Mary. Nderi. Ashtu. Jo të gjitha. Kujdes. S'postoj. Kujdes. Hapi vënd. Kujdes. Me qetësi. Se t'bin tjerat. Me qetësi. Ndere, okej, ashtë. Fute më mirë. Po të këtë pantalonat. Shpejt. Tëra, baby, ajo. Be. Pëlejmi qëti. Nuk vjen ashtu. Jo, ashtu. Mirë, 7-10. Hajde. Po vetë zëni si para vetë. Jo, duhet ndër të mbi. Duhet hajde shpejt. Po vetë si para vetë. Shef kush ka shim ti. Shpejt. Jo, shpejt. Me. Gaja. Jo, bibi, ndjeri një rrobat. Si ka ndjeri një rrobat. Ndjeri një rrobat. Nuk
lacake. Më të shumë. Të që ne kërë po me i garnëm për to. Nuk shuat, nuk shuat, jo. Po, po. Kërë po me i garnëm për që e kërë për to, që shuaj e ndenur. Nuk të pas në për to. Po, po. Nuk nderën ashtu robat, jo. Jo, jo, ka fitu bebi. Po, po. Ta shumë, ju vete keni bëjë dhe ta shumë tja për nuk e përgjëm si e kam varë. Se të varë unë e me e përgjëci nga darë. Bravo, bravo. Pula, pula, ishim bo farë. Unë ju thash për tre topa. Ne ishim shumë bo. Kena qënë shumë bone dhe kena fitu. Për tre topa. E sa shpeti kena bo topa, ha? Topa dhe kena bërë shumë shpejt. Po, që ndarën se kënë qënë kamera në shpirt. Po, pra, po, nuk është fërë, ka të me dorë. Me dorë kapet këshu, cili. Me dorë. Po, nuk shuhet, a dorë kapë ma atë. Po, nuk shuhet. Po, nuk shuhet, pra. Po, nuk shuhet. Qa tha shumë, shuhet. Po, nuk shuhet. A dhe dhe duhet ishte bashkë të fare, pisa tjetër. Jo. E ka vazhduar investimin e saj në mjekësin estetike që në vitin 1993, por nuk merit vetëm me mjekësin estetike. Këto kanë edhe aparatura kardiologike, fizioterapie, do më dhënë që janë edhe ndoshta më jetike, por që të mjekësin estetike, si më dhënë, ka vendosë qërshin bitor. Gjithë gjë që bëhet me terapi, në kohën e dur, jep rezultatin e dur. Ne do përdorim, ose do bëjmë skin tightening. Ok. Por nga forma më e perfekcionuar e asaj që më përpara njëhej ose ka emrin dritë pulsuese, IPL, Intensive Pulse Light. Okay. Në të rast, ne e operojmë me BBL, Broadband Light, që është vala më, ose më sakt, emetimi më i sigur dhe i thelli valës në pjesën e shtresave të lëkurës. Okay. Për të nxitur kolagenin dhe elastinën, pastaj modulet e tjera dhe për pjesën e komplet ndryshimit të teksturës dhe njollave, do të avijojmë në klinik, se kemi nevojë për pak më shumë kujdes ndaj diellit, se sa që të dalësh nga këtu. Kjo është lakë, ti, sepse... Efektin do e kesh shumë të dukshëm në momentin që do bësh edhe mundat, oke? Jo, për të dukshëm ishte shumë të dukshëm. Është shumë e dukshëm, ishe... me thënë drejtën po. Shumë mirë. Jo, jam oke. Në që fëse mund t'i bëni t'ju punat me shëkimin dhe gjysore dhe drejtime, është qile me... Vepi qenë. Së kam problem. Shpare, po jo vetëm. Po jo vetëm, se duke i bë. Si unë po them leje, ti besim dërë. Ti them dërë. Kanë goca dhe gjysore të trajtime. A mu, të shkosh të ti, të stala, të lutën. Please, mos ti qojmë së është qili dhe bebi kanë edhe 30 minuta. Qa të bëjtë jo? Jo. Gjëri të dhërë, jo. Po, që po ashtu ta të ndërpres. Pa, ja, po, s'ka gjë. Thank you. Për të zë mëzët, shtyshin gjysore gongën, do. I bëjë gjë. Do të dalës ti? Ti po refusin të dalës? Bravo. Bravo, gjë, ku është gëmarit, është, ja, ku është. Hëtë, bëni gjë. Si jeni me bajgat? Mirë, apo qëka? Si jeni keqë, ja? Mashalla. Kjo të regonë mirë qënje. Bajmë qëndrime tonë, arë. Zotë kemi më shoqë. Do vi infermerët e tjerë që do të duan më shumë ndoshta, që do të respektojnë më shumë. Ti shive vetë si do sillesh. Nuk patën kundërshtim. Jo, bëra i cikësu si shmirë të kesh. Si
the jam kurioze. Bandej se njëta është aty rahat. Po më nisi ti binte për më shku dy herë. Po mirë, po çfarë tha? Ha sepën, sepën, tregon sepën. Ama mirë dute me sa kanë gocat edhe gjisore, mos jam ndërpresim. Çfarë? Nisi isha. Ta, ça të bëjon ti? Jo. Si të bënë nisi isha ka. Ja, më qeni do të qosh pak. Po zemra. Flori ishte ashtu edhe Dionisi. Fermer, resorti luksoz me 5 syje Djama Resort Conference and Spa ka sjell sot në ferma VIP stafin e restorant Djama. Menaxheri dhe shefi i kuzhinës do të mbikëqyrin sfidën që do të kemi këtë mbrëmje. Do të jepen 3 receta të cilat duhet t'i gatuani të ndarë në 2 grupe. Flori Çiljeta Roberti Ditea, Renis Gjensita Dionis dhe Baby G. E kanë kapë me kujdes, shefi i kuzhinës do t'jap vlerësimin se cili grup ka gatuar pjatat më të shijshme dhe servirur estetikisht më bukur. Po ashtu në ambient të jashtëm do të jenë 2 tavolina për secilin nga grupet ku ju duhet të servini pjatat tuaja bashkë me serviset dhe gotat sipas rregullit të shtrimit të një tavoline. Vlerësimin për shtrimin e tavolinës do ta bëj menaxheri. Djama meriton elegancë. Gatim me gatimin on. Kur të vi momenti, do të mirëpresim stafin, duke nderuar fermën dhe Agaj. Ka që ka sfid. Po vjen Mirja? Si jeni? Mirë mbrëmë. Si jeni? Mirë se erdhët. Si jeni? Mirë mbrëmë. Mirë se erdhët. Sa që jeni kuptuar me sfidën që do zhvillohet, është shumë shumë si sfida e Masterchefit. Do zhvillohet me emrin e sotit jon. Shefi i kuzhinës. Do ishme në atje tërkohën ku gatuajmë? Do jem në çdo moment me ju. Okay. Do jem është të pjesë kuzhinës, që do injekcioni të gjitha dy brënda, pas taj, dhe nga çdo grup do dalin të pjesa jashtë në tavolinat. Do shtrojnë dhe tavolinat, gjithë se si do për tavolinën e vetë. Një pyetje, receta do gatuat të pjanura janë? Po, po, do gatuat të pjesë. Ne kemi miqelava, miqelava sot. Paralel, po. Si me thikat, se mos prideni. Okay. Okay. Ja, unë i kam sjell se që t'ishim të përgatitur. Vetëm bëjni. Kjo është parmigiano. Kjo është vaj ulliri. Po, po. Ai është vetëm për lidhjen në fund. Për lidhjen në fund, apo nga gjallë pingra. Okej, në rregull. Vaj ulliri. Po po lop top pra, unë të jap. Dhe aceto balsamike. Okej. Sot është 100 gram për një porcion, 100 gram oriz. Kujdes. Po. I kur më një këtë do në ujë muati, pra, jashtë, të mbrotë të shtotë. Po. Ke për jashtë, ta. Kështu, je sigur? Ashtu, thjesht du të vendosë drejtë. Jo, oke, po. Është mrapsh, simbolesë, shikoj. Do të shikosh të gjitha këndet e tavolinës që tjetë drejtë mbulesa. Jo, edhe pak duhet, duhet, se është edhe... Ashtu i qa me lukë, dhe se kejtë ujë... Ujë heqët për 2 minuta. Jo, t'ja heqë. Shok, të një kremi. Ja, dhe që... Për që do bëhë më që sakt zemër a jështë. Obe. Okej, on top, dhe. Ne, ne, shështu, njështu. On top. Jo, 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 nuk ban, nuk ban. E jenë drejtëzim, okay. Nëse tje. Okej. Okay. Njështu, shështu. Okej. Okay. Tak. Edhe pak, dhe, kështë thonë. Jo, jo, shështu, më, që shështu. Ishtë ata, më, që bëhë. Për në mosë, bëti ka që gjatë, bëhet e shkurta. Që duhet. Edhe një, edhe një. Jo, jo, po të gjithë, mos në i merë neve. Se ne kemi mbledur të gjitha këtu. Ose kur ti marrësh, do marrësh lejë. A mund të marrë pak... E, zve Flori, mos më bukuk. Se të ujë nga gati të gjitha këtu. Gjithë si do jamë njërë që vlerësim pjesën e... Tani, nga qa për jetësin dire tani banorët, është grupi që ljetë, së mësë ka boj, që është pak më në avancë. Okej. Okay. Unë të kësë të avoninë e kam dhe diku një lojë gocët, është okej, okay. Është që se konzeri pas taj dhe ushqimin njashtë. Pa. Do të thotë që pjatët e serviseve do lëvizën, kjo është do jave lëvizën. Pa, normalisht do lëvizën.
televizion dhe dalin me pjatat e... Ok. Besoj që për bëlesa dhe jenë vetëm risotto. Si e rojnë në gojnë të gjithë. A i shala ka shumë kryp? A i shala. Salata është në regull, marinimi është okej. Okay. Kishall dhe kripës. Të një formën dhe modelin e pjatës dhe të diskutojmë rapan, qikojmë dhe pjatët e tjera. Për që në dekori e? A i shala ka shumë kripë? Se hatë gjithë në cukë është shumë e madhe. Shumë e madhe. Tartari është në regullë, marinimi është okej. A i shala ka kripë fort? Hajtë mo. I vetë me gabim këtu ke... Salata detoxit është mjalti për sipër dhe jo brënda ke dressingu. A, bravo të qovë, la. Jo brënda ku? Jo brënda... Jo brënda në dressing. E po kjo do të thotë që fermë në ndetitoj një gotë. Ta të bënë, jo. Jo. Po futa unë, ajo. Po futa unë. Shumë po të themë, fjallë burë. Po futa unë, ke bishë për sfida? Bebe është me mirë. Po pëse thashë më bebe sot? Po temi ne të dy një mjësim ta me gjithë fare gjithë. Vinë, 100,000 vetat më në këtu. Po nuk të pa më në për sfida. Jo, shife, jo, jo, edhe Dituska është shumë fort e sfida. Dituska, Dituska, di si, po, jo, jo, edhe Dituska. Bënë si kur të dë dë, po Dituska... Me gjithë respektin, jo. Jo, po jam në të kamë në zhokat. Unë të sfidoj, Robert. Ka një që më sfidoj, më. Qiko, shumë e vështirë, më sfidoj më ure një njëri në Shqipëri, pa taj këtu s'ka fare. Ka një limit, sa më të sfidoj një njëri ju? Jo, këtu, jo, unë nuk du me sfidoj njëri, po unë jam pas sfidoj, në të gjitha aspekte.